shtetit sërb. Po, ndërkohë, t'i kthehemi pak edhe zotrit Hoxha, çfarë duhet të dinë qytetarët, sepse po e tha dhe dje Ministri i Detyrave e Punëve të Jashtme që të menjanojnë ato rrugë dhe të zgjedhin rrugë të tjera alternative në mënyrë që t'i shmangën gjithë kësaj situate. Megjithatë, çfarë duhet të dinë qytetarët për mbrojtjen ligjore kur kalojnë në një vend tjetër, në një shtet tjetër? Shiko, kjo që po ndodh me Serbinë është absurde, nuk është që ka një manual të vetëdijsimit të qytetarëve se si duhet sillen ata të gjithë të cilët nuk kanë kryer asnjë vepër penale mund të ecin lirshëm në çdo vend botës, nëse nuk kërkohet vizë natyrshëm nga ai shtet dhe nëse është garantuar liria e lëvizjes. Pra nuk duhet bëjnë asgjë tjetër përpas të janë qytetarë të lirë dhe që po e kryjnë punën e tyre me nder dhe për të siguruar tyra financiare për familje. Rasti me Serbinë është rast i pastër politik që kryesisht po ndodhet tek pjesëtarët e organeve të sigurisë apo të ish pjesëtarëve të UÇK-s. Prandaj përveç qytetarëve të zakonshëm të cilët duhet të vlerësojnë vetë interesin e tyre për të kaluar nëpër Serbi, paktën ish pjesëtarët e UÇK-s, pjesëtarët aktiv të policisë, FSK-s dhe të inteligjencës, natyrshëm që pas një alternativë duhet ta shmangin rrugën e kalimit nëpërmes Serbisë. Po e them dhe përsëris, çmimi është shumë i lartë, sepse nuk po flasim për akuza juridike të bazuara, të cilat mund të vërtetohen në gjykim të drejtë, të bazuar në prova dhe fakte të qarta, por po flasim për situata të inskenuara, të cilat janë si baraspeshë veprimeve ligjore të institucioneve të Republikës Kosovës. Çdo herë kur do të arrestohet një dyshuar që mund të ketë kryer në një akt të sulmit terrorist apo kundërshtim kushtetues apo lëndim të rënd trupor ndaj organeve të sigurisë, qoftë ndërkombëtare në Kosovë apo pjesëtarëve të policisë, Serbia domosdoshmërisht po ndërmerr një aksion për ta mbajtur në balancë çështjen e arrestimeve. Pra janë arrestime politike kuadër luftës hibride për ta mbrojtur qëndrimin e tyre para partnerëve ndërkombëtar të proklamuar edhe formalisht që Kosova, sipas Serbisë, nuk është e aftë për të mbajtur veten, nuk është e aftë për të ekzistuar si shtet. Prandaj faktën pjesëtarët dhe ish-pjesëtarët e organeve të sigurisë të Republikës Kosovës, duke përfshirë nga lufta e UÇK-s, duhet ta kursejnë përveç lirisë së tyre personale, duhet ta kursejnë edhe shtetin e Kosovës për ta mos e sfiduar me situata të tilla para të cilave natyrisht jemi paksa të pafuqishëm për shkak të mos përfilljes dhe mos njohjes nga ana e Serbisë. Prandaj, përveç kësaj, edhe duhet jemi shumë të kujdesshëm në reagime dhe kam fjalën për ruajtjen e partneritetit me partnerët ndërkombëtar. Nuk mund ne t'ju thojmë partnerëve ndërkombëtar në disa raste që ne jemi sovran dhe ne e dim se cilin operacion ta ndërmarrim dhe kur ne duam, e pas 2 ditësh t'i themi na ndihmos se na është arrestuar një pjesëtar i policisë së Republikës Kosovës. Pra duhet shteti të merr vendime strategjike dhe të ketë kujdes të shtuar në ruajtjen e partneritetit me partnerët ndërkombëtar. Është vetëm një alternativë për ta vazhduar shtetëndërtimin tonë dhe eventualisht për të ardhur të një zgjidhje që pashmangshëm dikur do të vijë normalizimi i raporteve mes Kosovës dhe Serbisë. Po, ndërkohë, zotri Spaiu, a do të ndikoj ky rast në friksimin e të gjithë atyre që kanë shërbyer në veri gjatë kësaj kohe? Nuk e dëgjova, a do të ndikoj ky rast? Po, në friksimin, po them